Lei pekotor zoraleda ohakaya edizitnengi. Lei kotor. Te shungil tumaro avazo. Lei kotor. Mame ka yaver manusha tanena decizie petiro anav. Lei kotor. Angazhinen te kerem pollaço amalipe. Lei kotor. Një femër duhet të njohë vlerat e saj, në mënyrë që ta luajë rolin e duhur në shoqëri. Po kotor lei pe mangellat e penedh je kak hajka e Musa i tavull tiro. Lei kotor. Lekotor vashtumare Hakaja, vajtumare Aguri Paski. Vizitinin i web faqa e Kosovaka dhe Servi Pasko Centro, të lenë majbut informacija a qaltumare Hakaja. Letë të gjëtë zërë juaj, me pjesë.